u faktua akuza Arben Ristanit e 22 tetori 2014. Atëherë demokratët nuk e publikuan emrin e deputetit socialist që strehoi në makinën e tij trafikantin e drogës, sepse donin nga goja kryeministrit Rama. Kush janë deputetët që ofrojnë imunitet për kriminalët dhe i shpëtojnë ata nga aksionet e policisë? A ka mes tyre deputet që ndiqen nga organet ligjzbatuese të vendeve të Bashkimit Evropian për vepra të rënda penale? Cila është marrëdhënia që Edi Rama ka me këta deputet? Pasi ABC News publikoi proces verbalin që fakton se personi që po ndiqte policia në operacionin e Vilunit shpëtoi pasi Mark Froku e futi në makinën e tij, sekretari i përgjithshëm demokrat doli para medias për të vënë nën akuzë dy krerët e shtetit. Ngjarja me deputetin Froku ka ndodhur pasi Tom Doshi të kishte mësuar se Ilir Meta, siç akuzon ai, të kishte porositur një skenar për vrasjen e tij dhe Mihill Fufit. Sot për opozitën, skema u bë edhe më e qartë publikisht. Mark Froku është pengi Edi Ramës dhe Ilir Metës. Trafikanti Ulaj Lir, edhe deputeti Froku gjithashtu nuk pati asnjë pasojë, sepse e gjithë kjo është në funksion të manipulimit hetimit dhe të fshehjes së të vërtetës në lidhje me akuzën më të rëndë të 25 viteve të fundit që kryetari i parlamentit ka porositur vrasjen e dy deputetëve. Kjo është një skemë mafioze dhe kriminale. Kapja e dëshmitarit kyç të procesit dhe përdorimi i tij më pas sipas interesave të tyre për të dalë të larë nga kjo histori. Gjyqi Arben Froku, të vëllai të deputetit socialist, është një tjetër presion që ushtrohet për të mos treguar të vërtetën. Deputeti Froku është gjithashtu nën presion me gjyqin që ka ndërkohë vëllai i tij, i cili akuzohet për vrasjen e komisarit Lamaj. Opozita akuzon drejtorin e përgjithshëm të policisë, ministrin e brendshëm, kryeministrin dhe kryetarin e parlamentit si të përfshirë në këtë skemë kriminale të manipulimit dhe pengimit të drejtësisë për të shkuar tek e vërteta. Këto fakte tronditëse të përfshirës së gjithë shtetit për të influencuar hetimin e bëjnë edhe më urgjente nevojën për asistencë ndërkombëtare në këtë proces jetik për vendin. Një mesazh për Metën dhe një për Ramën. Ilir Meta duhet menjëherë të jap dorëheqjen dhe të largohet nga presioni që po i bën prokurisë. Edi Rama duhet menjëherë të vijë larg procesit, ndryshe është njësoj akuzuar si partneri i tij Meta. Dhe një mesazh për shpresë. Koha e drejtësisë po vjen, qytetarët janë në këmbë.